Mbledhja e shtabit të emergjencave për mbrojtje në pyjeve nxori në Pahe dhe shumë problematika të tjera të cilat pengojnë punën e përditshme të drejtorive rajonale, po njëkohësisht u lindjeshëm aftësinë e tyre për përballimin e problemeve që paraqet sezoni veror. Bashkë me Lipoj, aty atë qytet. Ku do marrujën? Kështu që këta mosha duhet me kanë gjykush, edhe prefektura me kanë menallon nimet. Si më e bë, tek më e bë. Pjesë juridike. Kjo është shumë mangësi. Në vjet, në sezonin veror, mu më ka taku, kam pas 4 raste, më ka taku me mush në Shatrivan, se atë turp e faqazes. Marrin masat, adhe malësia madhe është e fikun, vetë si qytet, s'ka hidrant kërkun, shkojme marrim 18 km lërkë, që që duhet me kuku t'i shka prej shtetit, o që me ba, ku mi marrë ato njimës, me ba ta hidrante. Unë vetë e kam ba në stacion të emin. Kena shumë telefonat atë të reme, bëjnë dalje kote, se më bjenë zjarë i to, mu më kina eme më ka shku në bërdicë. Që me bëmë? Unë dy makina kam nga dëshmëri. Mungesa hidrantove nuk është një problem i panjohur, por me sa duke do shoqëroj edhe këtë sezon, duke vështirësuar kështu punën e zjarfikësve, por edhe duke rezikuar jetë njerëzish. Nga në tjetër edhe telefonatat e rreme njihen si problematik, por edhe kjo pas zgjidhje. Burimet njerëzore të policisë ju e dini që janë të paktën në sensin e saj që gama e policisë tani në këtë sezonin ju e dini, sezonin turistik, fushata elektorale, kanabisi, zjarri, kemi shumë për të përballu, por policia qëndron gjithmonë nga dëshmëria dhe është bashkëpunuese për të zgjidhur gjërat në kohë. Gjithë problemi është që unë shoqëroj, nuk e di masën të ardhmen, është ndarje policive do të ishte për mua do të ishte nominale. Ndërkaq kërkohet gatishmëria ushtrisë për të ndërhyrë në zona ku nuk u arrin zjarfiksja. Në bazë të kompletimit sipas përshkallëzimit të situatës, kemi në gatishmëri 100 forca dhe 7 mjete. Për këto kapacitete duhet kemi konsiderat se zona e përgjithësisë të repartit që është prefektura e Çakut Shkodër dhe prefektura e Çakut Lesh. Mbështetja me karburant është në nivelet pranueshme, por nuk është në nivelin real që do të duhej për të marrë pjesë në emergjencë civile. Në rajin e punës, forcat dhe mjetet janë në detyrë. Në kohë, si mas kohës, si mas asaj që kemi, si mas kohës, edhe një pjesë efektivit, aty kohës efektivit, ne vazhdimisht kemi dalë në kohës. Me gjithë mbështetjen e vazhdueshme të policisë së Shkodrës duket se problematika që parashtron reparti i zjarfikësve veten të pasgjidhura. Megjithatë, policia dhe ushtria premtuan angazhimin e tyre të plotë për përballimin e sezonit veror.